Përshëndetje dashurmiq, mirë se vini në përputhen edhe sot. Në fakt puntata e sotme do të jetë disi ndryshe nga puntatat e tjera të përputhen ditore, duke qenë se nuk do të ndalemi në një takim, por do të kemi momente të tjera tek të cilat do të ndalemi. Do të kemi sot sqarime, do të kemi largime, do të kemi edhe shumë surpriza, duke qenë se edhe përputhen prime tashmë ka mbaruar, do duhet që edhe në situata të tilla të ndalemi gjatë përputhen ditore. Ju përshëndes të gjithëve, përshëndetje Arjan Konomi. Do doja në fakt që këtë puntatë ta nisim me një moment shumë të bukur. E nisim. Happy birthday to you. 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 Edhe ajo vi somaj. Të shtim dallash. Ti e diçka po më ndete? A do të ndete? Falti Lora se unë kam dash me bë këtë surprize të pjesa e primit. Okej, një surprizë shumë e bukur. Laurita, po thoja? Po thoja se kisha do si surprizë t'ja bëja të primi. Po kam dhe diçka në vazhdim që ndëgjone dhe është kriti lbi që ka duat të thamonë. E vërtet, surprizat e Lauritës nuk janë vetëm këto. E dashura ime Motlim, kam shumë gjëra për të thënë. Dua të tregoj sa vlerë keni për mua. Është hera jote e parë se më thënë nuk do të festosh ditëlindjen tënde, sepse nuk e ke afër binjakën tënde. Të kuptoj, është gjysma jote. Mirë po kjo nuk do të thotë se ne të tjera të kemi harruar. A të kujdoj ca gjëra nga familia jonë? Ambën men kur ishje të vogla dhe po jo merja në kratë të dyjavë, të luja me ju dhe pse mami nuk ma lijonte, se isha dhe unë e vockël. A të kujtohet kur i mirja shishe të qumshi t'i pia, unë dërsa ju qajshin dhe mami vinte të më përtiste? Po fillime tona në shkollë, se u grinqa me gjithë shkollën për t'ju mbrojtur juve, sepse nuk ishin vëlla më të madhë. E sot, faleminderit Zotit, tani gëzojmë dhe me të. Po kur u rrezova nga qeshia të kujtohet? A, sa shumë vite e sa shumë përjetime se kem kalu bashkë mu jetë. Po janë kujtime të bukra, po jo. Por sot, unë jam aqë krenare për ju. Jeni të rritura, keni një moshë të jeni zonjat e vetës dhe dini qëfar kërkoni nga jeta juaj. Dhe pse fatkeqësisht rrugët e jua undan, po falë Zoti për të mirë, se tani nuk jeni vetëm dy binjake. Kemi edhe një nip që ka ardhë në këtë jetë, jemi bërë prapë teze, po për ty është diçka edhe me veçantë. Ndërsa unë, të premtoj dhe do vazhdoj të jem pranë teje, disa e shoh se me të vërtet dikush do del të bëj të lumtur ashtu si që meriton. Të uroj nga fillësia e zemrës, të kesh një jetë të lumtur, një shëndet të mirë dhe pse jo një familje të madhe. Lumturia jote na mbizotron dhe neve në familje, këtë din dhe ti. Prandaj, kërkoja më të mirën për veten dhe mos e ul kokën për askënd. Ne do jemi mbrapa teje gjithmonë, çfarë do vendimi të marrësh për jetën tënde. Urime ditëlindjen, princeshat e mia, ju dua pa fund. Sa e bukur kjo letër, Lauren. Bora, që kanë ta kush ka motra botën ka. Jam shumë falën dëruse se e kam një motër si Laureta, e si motrat e tjera që e kam. Dhe pse kam tonë që këtë ditë lindje zdua ta festoj, së është i raport që binakën e kam largë, e mungën shumë. Por kemi edhe surpriza tjera, për të të rëgë pasaj, një? E lindje dhe tjetë shumë. E dhe shumë, një. Kam qalë për putën, bora, shumë. Kam bëjë lumë. E vërtetë, si nga gëzimi, si nga hithërimi, gjdo, nuk asë se kam endu se kam ndollë si gjona, po si të qia, si të mira, po i vlerësej shumë. E falimderit edhe shumë nga ana juaj. Në fakt, këto ishen surprizat e Lauretës, duke shënë se të një më mirë, pa tjetër që fjallet e saj ishën shumë emocionuese, po është edhe e gjithë situata shumë e bukur, sepse ajo nuk të uron vetëm ty sot, për dhe motrën tënde binjake. Njërën e ka afer Laureta, tjetërën e ka larkë. Edhe unë e uroj binakën time me gjithë shpirt, me jetë, pse ma ka dho ajo dhuratën, ma ka sjell nipin, ajo është dhurata ma e madhe, po mungojnë shumë, bora, shumë, shumë, nuk kam pjallë. Gjindja e parë që feston pa të, 25 vjetorin të uaj.
Do shta për dikon është e letë, po vetëm ai që është binak e përjeton këtë gjë, se është shumë e vështirë. Se nuk kemi qenë kur të ndara, po shëqyrë zote, jemi ndarë për të mirë, aja ka si familje në atje. Po, mua më nga në tepër. Rusha, cila është dëshira jote në këtë 25 vjetarë? Ta kemë shëndetin dhe familjen me shëndet mirë dhe shpresoj ditë lindjen tjetër ta festoj edhe me binakën time. Kjo është pjesë e listës së dëshirave për ditë lindje, duhet ta keni patjetër njëra tjetrën. Po. Okej. Okay. Laurita, sa e rëndësishme ishte për ty kjo ditë? Edhe të mendoje në detaje gjithçka që Rushet kishte një kujtim të bukur për ditëlindjen e saj këtu në studio. Të drejtën Bora, jam mundu të tan kohën ti bëjmë shepta të saj. Prandaj ti je kanë kaq stres. Kam pas shumë stres, kam mendu, kam folur me krejt familjen vetëm t'ja bëj ndoshta okay, nuk do e plotsoj atë se ka kjo, mirë po të paktën ta di kjo se ka dhe motra tjera dhe mendojnë edhe motra tjera për tonë. Pra ndaj du vetëm motrat e mija, familia jeme tjetë e lumë tërë edhe si që mëritojnë. Edo, me ishte, kam ndjeri që ti të jam. Dhe duke që Laurita e kishte marrë shumë seriosisht ditën e sot, me madje edhe djem ti kishte instruktuar, mirë i kishte organizuar për të bërë sa më mirë këtë surprizë, të quna? Po, bra. Kërkojnë ndihmën tuaj? Po, jam puna me gjithë zemër. Arjan, si të duket fillimisht momenti i motrave? Jo, momenti i bukur, aq më tepër unë kisha harruar të fakt që Rushja ka dhe një motor tjetër binjake dhe e kuptoj që të mësuara të rjetën, të festoni bashkë, të urojni bashkë. Çdo moment bashkë. Diçka e çuditshme ta festosh vetëm. Mm-hmm. Të uroj gjithë mirat dhe të uroj dalësh e përputhur nga ky emision, sepse pa kohë ka mbetur, domethënë kjo do ishte bashkë me ditëlindjen një surprizë e bukur dhe një dhuratë e bukur që do të bënte fati ty. Shpresoj, Arjan, faleminderit shumë. Sot nuk kemi dhe Astritin. Ska që e Arjan, do të ishte një surprizë. Diskutoj këtë pjesë nga ana Astritit, e kam marrë respektin, sidomos dia që e ndaj ti këtu me falin se po më hekën edhe fjalë. Nuk ka problem. Thjesht e respektoj Astritin e shpresoj se Bobi vetë dëshirohet çdo gjë mirë. E kam respektin nga ai pa marrë parasysh. E vlerësoj. Okej. Okay. Mirë, ke dhe dritanin këtu. Ndonjë urim kemi nga ti dritan se këto ditët e fundit të kemi parë shumë të agravuar me Rushën. Ishte surprizë, nëse dija që kishte ditëlindje në Rusja. E po s'pas keni komunikim fare, pra. Po prandaj kam shenë dhe i mërzitër, po nuk du të mërzitë sot ditën e ditëlindjes, nuk kam që atë temë. Po mund të këndoj këndër në Happy Birthday. Po do them, zdu t'ja prish ditën. Nuk e një urim për të? Nuk e kam një urim. Për t'ja zbukuruar ditën? Jo për t'ja prish? Duhet që ta ndjej, dhe më dhe në që ta bëj, nuk e ndjej. Po si, a zbëzuar ditëlindjes? Zbëzuar ditëlindjen e Europa, e takova, dhe më dhe një athash, dhe më dhe më shumë nuk e ndjej. Ka që i mërzitur jem me të? Po. Nuk e di pse është i mërzitur, po çdo kush e ka atë mendimin e vet, nuk është problem. Po unë nga ana ime nuk ka pse më mërzit deri këtë pikë, po s'është problem. Faleminderit. Mos e ke parkuar pak kështu? Falaria? Mos e ke parkuar pak si shumë. Si? Jo. Pak si shumë, se hamës aty është, kupton, s'ka vënë. Ne kemi pak pas dorë. Jo, as pak. Ndoshta që e marr, po nga ana ime jo. Më ka parkuar Arjan fix. Do presësh radhën Dritani. Ja. Dritani nuk pret radhën Arjan. Unë se kam pasur në jetë jetë gjithmonë protagonist edhe më mirë domethën largohet. Edhe në radhë nuk qëndron asnjëherë, gom rezervë nuk kam qenë asnjëherë dhe asnjëherë s'kam për të qenë. Asunë nuk kam nevojë me pas rezerva. Kur nuk më pëlqen diçka ta them traç, po unë përderisa edhe Astrid u deklaru në prime edhe e cika që do vazhdoj takimet me ty, të prapje të vazhdu, kështu që si se ndijeshe, nuk e vlerësove këtë gjë, kështu që s'kam që më tona sënë. Si do ndijesh e ti, do më të në qofë se unë do bëhet të njëta cili që ti ke bërnda i meja. Qëfar cili kam bënda i teja? Që unë kam qenë shumë e shqetsuar, edhe s'kam qenë mirë, edhe një herë që nuk të përgjigja kur të gjithë nuk kam përgjigjë. Mos u shqetsoj, fokusot e ditindja jo dhe zemër e dhe. Po jo shumë, nëjse, së është problem.
Shiko sa e bukur është bërë studio për ty. Në faktën këtë duhet shohësh edhe të shijosh tani për momentin. Mirë, unë si që tash, sot do të kemi disa momente tek të cila do të ndalemi, duke qënë se jemi në munges të përputhen Prime, do duhet që gjithë shka të asqarojmë këtu në përputhen ditore. Kjo ishte surpriza e parë pa tjetër për Rusha, në cila sot ka ditë lindjen. Të urojmë edhe ne stafi i përputhen të bësh edhe 100 vjeç, edhe sa më shumë suksese të kesh në jetën tënde. Faleminderit shumë, Bora. Ndërkohë ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, pas pak do të kthehemi. Sërish në studio dhe do të ndalemi tani në një situatë ndodhur përpara pak ditësh mes Dritanit edhe Rushës. Ishte një situatë ndodhur në program, debate midis ju të dyve dhe ju do të keni një, po themi, përballje për t'u sqaruar lidhur me këtë situatë dhe me gjithë të mërzitjen që edhe Dritani e preku në pjesën e parë të programit. Do të na thuash gjithçka këtu. Është momenti yt, okay? Okay. Do të ndjekim fillimisht një material për të kujtuar edhe një herë të gjitha situata dhe më pas kthehemi me Dritanin dhe Rushën. A ka drejt Dritanit mërzitet, domethënë që i shkruan Rushës, Rusha si kthen përgjigje. Nuk ka mujt me ty, kujdes fjalorin tanë. Veten e kam nxjerr keq edhe për ta ngritur Rushën. Më ke thënë Dritan mashtrues. Nga këtë tutje, nga këtë. Po, edhe nga edhe kjo pjesë. Argumento pak të lutem ku është Dritani mashtrues. Jo, më ose s'ka problem. Mashtrues je, se nga erdha sot, e shumë pak. Nga erdha sot, kur erdha sot, ishe kap me Alesjen, edhe filove të thonë se pun pëlqen bjondinat. Edhe ke fillu gjdo shkrim të baju, vetëm ku për masë u gjumë, ku që në adhone shumë. Edhe gjdo gja, ta ishë pëse je mashtrues. Më ullet i nati dhe të lullë mos më afrom, që ndroj lari. Dy herë Dritanit, i ke premtuar takim Dritanit, ke marrë telefon Dritan, jam takim me ty këtë javë, edhe mëse ke thirrë ti rastisht. Pa pritur ke marrë shkrimin. Unë kam thirrë. Okej. Ke pasur Dritan, premtaj. Mund të më mirë telefon një sekondë. Shumë mirë të ku premton Rusha i realizon. Rushesia. Mirë. Tani këto momente edhe pse jam shumë emocione. Ku ditë lindjes motrat se nuk e prita. Ndihem shumë mirë, po shpresoj se nuk do ma prishë shefin ti bash për ditë lindje. Edhe pse nuk e di qa ke Dritan, pse t'ka me t'hatrin nga anë, si kam prit këto, si do mos reagimet të sotet. Ti e di shumë mirë pse më kanë gjelë hatri me ty. Shumë veprime. Jo, nuk për di, Dritan, t'lutu mi të rega. Shumë veprime i ke bërë nda i meja. Pa veprime. Shumë veprime i ke bërë, të mirë që më ke marë, më ke parkuar aty pas. Edhe më ke përdorur si një gomë rezervë. Wow. Po, nuk do dojë që ta prisha ditën, po. Jo, ne jam asfak, nuk jam dakord me këto fjallë të tuaja dhe për më bja keqë shumë të që për më thu këto fjallë mu. Jam munduar të silëm shumë mirë ndajteje, të japë shumë respekt. Kur jam silën në keqë ndajteje? Vërtej edhe më të kam pasur edhe në ndjesi për ty, po me sjellje të më të më ke prish jetin. Për çka këto ditë e funde që s'të kam lajmu edhe kam qenë shumë keq edhe ti nuk pe akcepton këtë gjë? Shumë herë më ke dalë nga fjala. Kur t'kam dalë nga fjala? Vetën e kam zirë keq edhe ty të kam zirë. Jo, nuk janë justifikime. Nuk t'kam bo mundi keq asë një gjatë. Dritani e kam zirë vetën keq vetëm për ty, vetëm që ty të nëzirë mirë. Edhe për shumë situata. Edhe nuk kam pasur problem fare për imazhin tim. Nuk i qëtë ke me tonë këtë fjallë, se une nuk kam nevoj për ndimën e kërkuna që mu më nëzirë mirë, se une kam balë inteligencë dhe balë kam... Po, ne dim. Që me nëzirë vetën e me kalëzu si të mirën, si të keqën da i ona jam. Nuk po të kuptojë në ti pëse je shqetsu ka të shumë. Njëm shqetsuar sepse janë situata vërtet për të shqetsuar. Vetëm që s'u kumë lajmu këto ditë e fundit edhe kam qenë unë e keqë. Atë duket pak dhe më thënë që një person të shkruan, të telefonon edhe ti gjatë gjithë kohës e ignoron. Vetëm e ignoron. Kam këthy Dritan si je, a e mirë të lutëm, më falë se nuk jam mirë këto ditë, lutëm kuptan. Kam shkrujt të 10 herë, tim ke këthy një herë. Njërën 3 ditë. Po prasës kam qenë mirë, nuk kam qenë mirë edhe të kam thënë. Nuk është arsuetim, nuk është e vetë mja herë.
Rrushem ke trajtuar jo mirë. Ete, nuk e di që më ke trajtuar vërtet ke trajtu jo mirë. Kur ti ke ardhë fundit e ki shumë pak që ke ardhë këtu, edhe plus të ku më dhonë shumë ma shumë, se me djam tjerë, dy takime i kim ba dhe i kanë qatë takime të shumë të mirë, edhe jenë andi shumë mirë me një një tjetërin të... Kam pasër më shumë prishmëri, po pikërish nga që jemi ndjerë mirë me njëri tjetërin, edhe unë kisha këtë prishmëri. Ndajteje. Vetëm që s'tu përgjigja. Por me të vërtetë domethënë më ke zgjënjur, po prapë domethënë prapë kam qejf dhe më pëlqen. Rusja nuk ka zgjënjur, se kishë zgjënjur. Rusja ti nuk ishe kon këtu fare. Mandja më thot diçka tjetër, kurse zemra më thot diçka tjetër. Edhe domethënë nuk di këtë të dëgjoj, po do të dëgjoj zemrën. Edhe në një takim domethënë për javën tjetër do të ftoj që ti sqarojmë shumë gjëra dhe shumë situata. O, dritane ke marrë shumë keq këtë gjë dhe ta cika dhe më herë, se nuk e prita, nuk kam parku, e ke shfaq veç vëmendjen për astritin. Veç për astritin e ke shfaq vëmendjen, domethënë kurse ti e di shumë mirë domethënë se si unë ti të kam drejtuar. Unë nuk e kam shfaq vëmendjen për kë kanë. Rusha nuk është as e deklaruar as kur gjë heq. E po pra duhet i ndash. Por derisa nuk jam e deklaruar me, edhe plus ta cika edhe më herët, unë në prime e astritit u deklaru për mu, i thash mos harro se jam takime edhe me dritonin, ti nuk e vlerësove këtë gjë. Ti plus që më ke shkruan, kam qenë keq, kam thënë dritan, të lutem jep kohë se nuk jam mirë, ti nuk po e vlerëson këtë gjë, po merr me të keq. Nuk po të kuptoj. Shiko, koha nuk është shumë e gjatë dhe si i thon një shpreh popullore. Nëse nuk është e gjatë, to kemi kohë jashtë dritan, se nuk ka mbaruar gjithçka këto. Jeta nuk mbaron për Puthën. Po jemi këtu, domethënë koha është mjaftueshëm e gjatë, e kupton? Ka dhe pak kohë që kanë ngjerë, domethënë duhet ta ndash pak shapin nga sheqeri ashtu siç është një shprehje popullore. Kush ta ka mbushur mendjen ty kaq shumë? Për çfarë? Çfarë çka ke ndryshuar kaq shumë, s'po të kuptoj. Okej, okay, kush mendon? Apo vetëm jo, nuk po mendoj se ta ka mbushur mendjen, po çka ke menduar, çka gjona që u tërheqi shumë kaq nga on? Ti kush mendon se më ka mbushur mendjen? Nuk e di. Se di kush ta ka mbushur mendjen. Po shikoj veten tek sytë tua tani. Okej, ki pas arsye, po jo çka shumë u po na vazhdon. Ne kam pas arsye. Po jo çka shumë u po na vazhdon. S'ke trajtuar ashtu si unë kam dashur. Okej, okay, ashtu si unë kam ashtu si unë kam merituar. Ashtu si unë kam merituar, kurse unë të kam trajtuar ashtu si ti e meriton. Po pret se pak a nuk më kuptoni mua se çfarë Po të gjithë kemi ndjesi. Të gjithë kemi ndjesi. Se çfarë pjesë kam pas, a pavarësisht edhe nuk jo, a vetëm vetën e juaj. Nëse po rrushën hajt, unë nuk e kam shfaqur. Nuk të më dha vëmendje. Hajt. Unë nuk e kam shfaqur, por unë jam një tip shumë emotiv. Një tip që emocionohem shumë. Jam shumë jam. Jena dyt deman horoskop edhe jena një. Edhe kupton, edhe pavarësisht domethënë gjërat që nuk i shpreh dhe i mbaj pak për brenda, por në realitet domethënë kam shumë ndjeshmëri. Do një ajta okay. Shto, a nuk u njoftë të deri tani? Nuk e dim, duket sigur ke përfituar pak, dhe më thënë, nga ndjenjat e mija që kam për ty. Astrid, a me ndonë se unë kam... A jam kam... Astriti, unë? No. Ja, imaginoje, më nga tronë emrin me Astritin, më drejtojt Astrit. Qa me shëndru më shumë? Fal, me ndojt se isha të... Edhe kur bisedon me mu, do më thënë mandje një këtë astridi. No, po ishëm të bisedu do gjona që atë... Jo, ti po mendoj, do më thënë se kisha astridin për balë. Po këtë ku ka të përmend astridin e prandaj. Unë s'përmenda farë astridin. Ku ka të përmend astridin, më falë dritë. Nuk më falë, please. Falë se pa doshe, nuk e dipë se u merë astrid. Pa doshe, nuk e bona të betohem. Po të kësha me ty. Betohem se pa doshe, nuk e dipë se u merë dhe astrid. Ko ka të më përmen astriti edhe... Si, a s'ka lidi, lëri këto justifikimet, lëri këto justifikimet. Dritan, më falë, I'm sorry. Jo, nuk e bona për më ofendu. Në shumë ofendu, se të më thuash mua, dhe më thonë unë këtu në kërdi këti më thohë astrit. Dritan, nuk e bona për më të ofendu, nuk e di pse u merë që ashtu. Jo, ta kujtova unë se ti vazhdove biseden, as nuk e kuptove fare se qa fe. Po, astritin edhe qatë moment njerë zjena, edhe u merë dhe astrit. Kërkoj falje, nuk e bona për më të lëndu ose diçka. Unë të kuptoj, të kuptoj. E di që se bërem i qëllim, po gjua nuk vajti kod aty. Nuk vajti kod gjua aty. Dritan, ishte tema për astritin edhe pra ndaj të thash astrit. Falë, kërkej falje prap, nuk e bona me qëllim diqka, gëtoam. Unë kam një njëri, dhe më thëmë që kur dikush më kërkon falje që si do që tjetë situata në pa tjetër, dhe më thëmë që e falë. Por që... Ishte pak ofenduese, për më stënë shumë. I'm sorry, nuk e pota diçka për më të ofendu.
edhe as pak. Jam një person që ndoshta keni marrë veç krejt që Rusha nuk ofendon. Mos të lodhem shumë, domethënë. A vërtet e ke një pëlqim për mua, domethënë, që ta di dhe unë domethënë që të vazhdoj domethënë edhe të luftoj për ty. Përderisa kam thënë, du me vazhdu ta qenin diçka me Dritanin. Jam të ta thonë sinqert, a të më shenë që? Po. Jam të thonë sinqert. Te i për edhe nuk jam të rajt, as jam të bo diçka. Ti eshtë, asune nuk jam tip që du me majtë rezervë dikën. Se e qesë në vetën time, me bo dikosh këtë gjanë. A kupten? Përderisa kam thonë se kam pëlqim për Dritanin, du edhe një taki me pas me Dritanin. Edhe? Edhe do vazhdoj me pas një takim e ty. Edhe pastaj? Edhe pastaj do e shofum. Do taja përgjigjen si ty dhe Astritit. Regull? Së mos në letë okay. Dive me gjish në gojë. A ty si dhije. Okej, okay, mi ule pak njërëvat. Më su bëm nërvaz me mu që Spanj, se meritaj. Okej, okay, sqarimi juaj duaj pa tjetër në këtë pikë pavarësisht se gjërat të tjera dollën nga kjo përbaldje juaja. Arjan, pa tjetër që do ngelemi edhe të ke emri, që unë nga trua, po fillimisht është kjo pikë pyetja e madhe e Dritanit, nëse Rushja e pëlqen vërtet apo jo? Po, Dritani ka të drejtë sa këtë pikë pyetja, aq më tepër kur një djalë, ashtu si është rasti Dritanit, që ai e konfirmoi dhe vetë që ka pëlqim për një vajzë dhe është, jo vetëm ka pëlqim, po është pëlqim i vetëm që ka në këtë studio, normalisht ka dhe ato frikrat se nuk mund t'i kthehen mbrapsht tër ky pëlqim që ka apo të arrij diku. Është një frikë natyrale dhe normale, por e ke pak të egzageruar. Dritani, ka pak të egzageruar dhe mënyrën se si e impostove tër bisedën në fillim, që mund kishe marrë një rjedh tjetër për fal ëmbëlsisë dhe brishtësisë Rushes dhe mënyrën se saj shumë pozitive të komunikuarit, sidomos me djemt që ka shfaqur këtu në emision, të zbuti pak, domethënë dhe sepse dakord pra, po shiko ku është gabimi jo, dhe gabimi që nuk e kam shfaqur, domethënë por ju doni të bëni për vete një vajzë dhe shkoni në një bisedë me të dhe përballeni duke impostuar bisedën sikur e keni në mënyrë të tillë, sikur ju po bëni një sqarim me bashkëshorten tuaj që keni 10 vjet që jeni në një shtëpi, edhe në një çati, duke kërkuar ato sqarime. Jo më Dritan, nuk ka se ti ke edhe eksperiencë më tepër me një vajzë si je në fillim të një marrëdhënie, të një njohje, keni bërë një takim, sa takime keni bërë? Dy takime. Nuk mund të shkosh ti, dakord, ti ke frikrat e tua, dakord, dhe mund të qëndrojnë ato pyetje dhe përgjigje që ti do të marrësh. Por nuk është ajo metoda, nuk është ajo metoda. Jepi mundësin, e them gjithmonë, të shkrijet, të reatohet dhe të ta bësh të vi për vete. Kjo nuk është shtirje, është një lloj dhe strategji, jo për falsitet, po është një lloj mënyre për të pasur fryte në ato biseda që bëni. Ani Rusha gjithmonë thotë do ta shohim me kohën, e kupton, dhe koha po kalon, e kupton, dhe disa gjëra domethënë duhet të jetë po ti shfrytëzo kohën, duhet të jetë pak më i qartë. Por nuk ka një skadencë, nuk ka një skadencë kohë dhe do presësh datën për të marrë vesh vendimin. Koha njeriu është frytëzon dhe ndonjëherë sa më shumë kohë të ketë, aq më mirë është për të. Aq më mirë është ti ndërkohë koha po kalon dhe s'bën asgjë. Për kundrazi krijon gëcmëce, domethënë dhe konflikte të kota. Sidomos këto 3 ditë e fundit nuk e prita ndaj Dritanit se u agravu diçka që thash çka bona dhe nuk jam të ditë, kur përderisa ja kam cek lutëm Dritan kërkoj falje, po jam pak e shqetësuar si kam qenë ato ditë, lutëm kupton. E ke menduar ndonjëherë vetë nëse në prime se po mendoja, nëse në prime Rushja do kishe përballë ty Krison dhe Astritin dhe do eliminonte njëri. Do më eliminonte mua. Pse e mendon? Po, kështu e mendoj. Pse e mendon kur derisa Rusha ka thënë gjithmonë se Dritani më jep buzëqeshje, më jep shqetësi. Dhe kam kaluar më mirë se me gjithjen. Prandaj okay, s'u pëlqen kjo jo vetë. Unë mendoj domethënë po mund ta konfirmoj Rusha. E kemi këtu. Nuk është ndonjë gjë. Tani kështu si vepron ti Rusha mund bëhet dhe mund të mos e kishe menduar kurrë, po
fillon dhe mendon që më mirë të kisha eliminuar Dritanin se po. Po un jam njëri me ndjenja, Arjan. Po më plas shpirtin. Edhe un jam njëri me ndjenja, se më plas shpirti mua tani. Po me ndjenjë më dakord prap, po me ndjenjë. Un jam njëri robot. A din ti Kristo sa ka net që kur u është art rusha? Kristo është tip tjetër, un jam tip tjetër. E po, se nëse je tip tjetër, atë duhet më pas durimin edhe më pas përfundimin si shkon Dritan. Un nuk jam mësuar ti shkoj dikujt gjithmonë nga pas. Ti kuna direkt ose shkuna nga pas. Un jam mësuar ti shkoj dikujt edhe të pres diçka. Po edhe un diçka që du me pas pa ma parasysh që han kam i shku gjithë nga pas e disa ta bëj temën. Nuk kam siguri ndër rrushja. Po nuk kam do siguri asë ty asë astritit asë asë kujt. Nuk do rëzosh në gremin që do siguri në ban guri apo rruga. Nuk e kam siguri në gremin. Nuk kam do siguri. Se ki siguri në dhe nesër martes me pas. Ti du ta po marr shembull kështu në përditshme general, jo vetëm te ti. Po, është diçka se duhet ta bësh ti vetë sigurinë. Siguria ndihet, e ndihet dhe më të që personit a jetë. Ja lëm kohës, normal se ja le kohës. Nuk mund t'japi gjithmonë, se nuk është argument kë ja lëm kohës. Gjithë atë, Dritani tani nuk është në gjendje të japë përgjigje të qeta. Ma tjetër se e nga... Nga jo është e vërtet, është e vërtet. Nuk jam gjendje të mirë emocionale. Dhe shkoj, dhe... është e vërtet. E kuptoj që... Ndaj ishte mos të merim, për përgjigjen që i tha Rusha, që i tha për fjallin që i tha Astriti. Ajo e preu aty totalisht, po duhet të shpjegoj një gjë. Për jo për të justifikuar apo për të zbukuruar atë që ndodhi. Faktikisht ishte një lapsus i Rushës, po nuk ishte lidhje me ty, kishte lidhje me situatën. Në atë moment që ishte sigur po nervozoj dhe sigur këj personi po i plaste buzën, këto rrushja e lidh në subkoshencën e saj me Astritin, se është personi që më shumë e ka shqetësuar këtu. Dhe kur rrushja do të bërtasi, vjen më mbarë e mërë Astritit. Rrushja kur e shqetëson dikush, kur do të akrodit e në Astritit. Ishme të teme në Astritit, Arjan. Se Astritit da ka bërë shumë borë, që ta themi, dhe më thëmë, në sensin. Dhe ka lidhje me situatën e nervozizmit, se sa ka lidhje me ty që kishte për balë. E kuptoj, dhe më të njëherë a i që ta bënë më shumë borë, atë edhe e do më shumë. E do. Është tjetër gjë kjo. Kjo është tjetër gjë, nuk po flasim për këtë, po... E do, pëlqimi, ka shumë diferencë. Po pra, e do, dëmë dhe nuk sash... Jo, e do, me dosh nuk e du asë njonin. Pëlqim kam, po me dosh jo. Unë lidhjet më të mira që kam shanë, kam shenë në lidhjet dhe më dhe që nuk më kanë shkuar vajë, që kam pasur ullje dhe ngritje. Që mund këshu jam tipi dhe më dhe që duhe emocion. Po mirë dhe kjo mos është dita e ullje sot edhe nesër ngrihet pra. Ndo është Arjan, faleminderit. Faleminderit Arjan. Mos u demoralizo. Edhe kështu edhe prandaj nuk i kam qef këta djam që dorëzohen. Je djalë që dorëzohesh apo jo? Ta shohim. Me kohën, me argumentin e Rushës. Më absurde që dëgjoj është që unë luftoj për ty, po dua sigurinë nga ty. Po. Kur unë nuk kam siguri për ty në momentin që je i sigurt, këtë nuk kuptoj. Mirë, gjithsesi, kjo ishte patjetër një temë për të diskutuar në këtë moment edhe për të sqaruar ju të dy në radhë të parë me njëri tjetrin, por edhe për publikun që sheh her pas here ato debatet këtu në studio midis ju të dyve, të jetë e kuptueshme tani pse vinë edhe të gjitha ato debate edhe mërzitja e Dritanit për më tepër. Ne do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak. Jemi kthyer në studio në pjesën e tretë të programit. Në fakt ka nisur që me primën e fundit që ngjarjet po fillojnë të konkludohen edhe të arrim në ato përfundimet për të gjithë protagonistët, do të vazhdoj patjetër deri në fund, deri në mbyllje të këtij sezoni. Dhe sot do të kemi një tjetër moment të rëndësishëm. Këtë pjesë të tretë të programit do t'ja dedikojmë Efit. Efi, eja të ulesh këtu pranë meje. Efi, vajza që ju është bashkuar programit që 5 muaj më parë, erdhe u bëre pjesë e përputhen në kërkim të dashurisë. Dhe sot, ti ke vendosur që të dalësh nga programi vetëm. Në rrasë parë njërë pas kam të njëtat emocione si ditën e parë që kam hy. Po, bora, kam vendosur të dalë vetëm. Arsyeja është që fatkesisht nuk arritat të ndjej, atë që unë kaj shumë e dëshiroja këtu. Por, arrita të mësoj shumë gjërat të tjera, si që është ironike në fakt për të këthyër përgjigjen e dikujt që ma tha këtu brënda që do dalësh e dashuruar me vetën tënde, por realisht, po dalë vërtet me një dashuri më të madhe për vetën time. Situatat këtu brënda më kanë vërë të kuptoj që nuk mund të arri në hapin e radhës për të gjetur një partner nëse unë nuk janë njës njërë nga vetja ime, edhe këtë gjë arrita. Falë
këtij emisioni, fal rrugëtimit tim deri këtu, fal disa njerëzve që ndoshta donin të më trishtonin, të më mërzisnin, por që në fund mora gjën më të rëndësishme, të dua veten time. Më vjen mirë për këtë, është edhe kjo diçka shumë e rëndësishme. Përveç kësaj, Samiu është larguar. Dhe... Po, në fakt doja ta diskutonim edhe këtë pjesë, sepse di që ju kishit vendosur që ditën e premte në program do të largoheshit bashkë. Megjithatë, më shpjego fillimisht të bashkë çfarë keni dashur të thonit, okay. Dhe më pas të flasim pak për Samion. Atëherë bashkë do të dilnim, por që jo bashkë. Do dilnim si dy miq, për arsyeën se dolëm në konkluzion të paktën unë, që nuk mund t'i ofroja diçka më tepër, pra aq kohë sa të paktën ishim këtu brenda. Ai ka thënë diçka dhe ka thënë shumë sakt që dy miq mund të bëhen diçka më tepër, por nëse je diçka më tepër nuk mund të bësh përsëri miq, që kështu vendosëm që të dalim si dy miq dhe jeta nuk i dihet se si mund të vazhdoj, por që deri në këtë pikë unë nuk mund t'i ofroja diçka më tepër. Ti këtë gjë ja ke thënë Samiut vet? Po, patjetër që ja kam thënë. Plus që më bëhet qefi, por edhe më vjen keq për faktin se mërzitet shumë për mua kur dikush më mërzit, kur dikush më lëndon dhe shoh që nuk e duron dot fare, sepse Samiu është një nga ata njerëzit përveç Mikelës dhe Erionit që më njohën më tepër se gjithkush këtu brenda dhe e din shumë mirë se kush jam, se si jam, edhe duke e njohur një dikë se si është dhe të dëgjosh ofendime nga njerëz të tjerë, atë e lënduan shumë. Mm-hmm. Dhe e besoj sepse e njoh se si është Samiu. Pra mund të kenë qenë situata në studio, Arjan, për ta komentuar situata të ndodhura në studio apo fakti që Efi ka treguar që ndoshta më shumë se sa miq për momentin nuk mund të jenë me njëri tjetrin arsyet që e po, bën Samiu mos të largohet nga studio. E kanë mërzitur, e kanë lënduar, po nuk kanë qenë situata të lidhura drejt për drejt me Samiu, kanë qenë situata, okay, të lidhura në mënyrë të tërthort, për shkak të mërzitis apo të humorit të Efit. Por mendoj më shumë se sa kjo, se kjo nuk më duket një arsye për të larguar, aq më tepër për faktin se nuk i kishte vet personalisht që vendosej nën presion dhe nën akuzë, siç ka ndodhur me të tjerë. Mendoj që mbas emisionit të ditës së hënë, ku edhe unë insistova në një farë mënyrë për t'i thënë Efit që nuk ishte një pëlqim dhe mundësi për një lidhje me Samiu, dhe Efi pastaj e konfirmoi në një farë mënyre të njëjtën gjë, tham të dy të njëjtën gjë. Mendoj që Samiu e kuptoi që prezenca e tij në studio, e cila ishte vetëm për Efin, pasi dhe ishte deklaruar, por dhe s'kishte pastaj asnjë interes tjetër, besoj që ishte e tepërt dhe ndaj ndoshta ka shmangur një përballje tjetër dhe një situatë të tillë të pakëndshme që ndoshta mund të dëgjonte prej Efit në përballje. Absolutisht, Bora, nëse do ishte kështu, i bie që Samiut nuk intereson fare fakti që un po dal vetëm dhe do m'linte këtu të ndihesha keq. Po, mbas emisionit të hënës është një fakt që ditën e martë ai bëri atë reagimin publik. Pra, Arjan, mendon që ndoshta fakti që kuptoi se nuk do kishte diçka më shumë? Mundësia, probabiliteti më i madh është ky, dhe shkojnë gjërat në këtë drejtim, nëse do kishte ndonjë mundësi më shumë, qoftë edhe me shpresën se do vërnjoja, do vazhdonte jashtë dhe lidhja, siç kemi dëgjuar dhe raste të tjera këtu pavarësisht si kanë përfunduar, nëse do kishte edhe këtë fije shpresë, Samiu do ishte sot këtu. Samiu e pa që nuk ka më asnjë shpresë, e ndoshta i vjen keq në këtë pikë. Po e Samiu që nuk ka ardhur, i ka ardhur keq deri tani për ty shumë me të drejtë, por vjen një pikë që njeriu mund t'i vi keq edhe për veten e tij. Jo, nuk jam për të ardhur keq. Po Efin, si do të jetë marrëdhënia juaj jashtë tani që jeni të dy jashtë programit? Do të vazhdoj shoqëria juaj apo do vazhdoni po prap një njohje me shpresën se ndoshta diçka ndryshon? Rrugët tona këtu nuk u ndan dhe nuk do shihemi më. Me Samiun do jemi shumë miq të mirë dhe e kam shumë gjan. Vetëm kaq mund të parashikoj për momentin. Me thënë mundësisht që sa të dal mund të dalim të pim kafe direkt që tani, por që për më tepër jetës nuk i dihet, por që për më tepër Samiu ka thënë që s'mund të jemi miq. Jo, nuk ka thënë. Sepse ai e ka thënë tek produksioni, po më thon tani
që nuk mund të jemi miq pikërisht për pëlqimet të madh që ka për ty. Jo, jo në sensin e keq të fjalës. Ai ka thënë që ne do jemi miq dhe ku i dihet jetës ndoshta mund të jemi më tepër, por nëse arrim të jemi pak më tepër, pa qenë dhe unë e sigurt, atëherë nuk mund të rikthehemi më miq, dhe ai nuk do të më humbas nga jeta e tij, as unë nuk dua ta humbas nga jeta ime. Okay. Dhe kjo është. Mirë. Dytë jam që ti ka dalë në fakt kohët e fundit më intensivisht edhe janë krijuar gjithë të situata, kanë qënë Samiu, por edhe me Vlani. Tani që je gati për të dalë nga përputhen, a kete diçka të fundit për ti të në ti? Për Vlanit. Po, me Vlanit për gjithë shka keni kaluar, për gjithë situatat si që ka ndodhur. Me Vlanit në ratë parë, i uroj që këtë vit të dalit qift, isha la përputhet. Përveç kësaj nuk do doja ta zgjasja pak më tepër, për arsyen se mërzitjet e mia më të forta kanë qenë kohëve të fundit dhe kanë qenë shkaku ti, shkaku i gjërave të thëna mrapa skenë ndryshe dhe këtu në emision ndryshe, që kështu kam ndonjë koment më tepër, thjesht uroj të dalë çift këtë vit. Okej, okay, Evi, eksperiencën tënde në përputhen si do ta konsideroja? Eksperiencën time në përputhen do ta konsideroja arritje. Arritje? Jam rritur, jo, arritje. Po. Kanë qenë shumë lloj situatash që më kanë bërë të kuptoj që nga fillimi deri në këtë moment kanë ndryshuar shumë gjëra për mua. Më kanë bërë më të fortë, siç e thash, më kanë bërë të dua veten time. Kam njohur njerëz të rëndësishëm tashmë për jetën time dhe duke ndetur një ditë po mendoja se sa gjëra kanë ndryshuar që në momenti që kam hyrë këtu brenda dhe jam shumë e lumtur sepse po e ndjej veten këto kohë sikur jam në jetë përsëri, se para se të futesha këtu kam pas një lloj situate ose si ta them disa lloj momente të jetës time jo të mira, por që këtu i kalova, mësova të kaloj vështirësi dhe jam e lumtur, jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij programi. Dhe për këtë arritje, unë dua para gjithë shkaje, vetëm dua të flasë për njeriun që ma dha këtë lloj mundësie. Dhe dua të falenderoj me gjithë zemër Olsen, autoren e këti programit, sepse nëse ajo nuk do më kishte zjedhur, nëse unë nuk do isha këtu, e përfytyroj jetën time duke e këthyre mrapa shumë ndryshe dhe tani shumë gjëra kanë ndryshuar dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë dhe falenderoj sinqeri shumë. Okej. Okay. Vërtet që të ndryshon jeta nga këtë programe dhe më vjen mirë që për të gjithë shka e që ndodhë debateve, situatave të vështira të largoheni me shijet mirë dhe të mos pendoni që jeni bërë pjesë e një eksperiencët të tjilë. Ja, absolutisht është eksperienca më e bukur e jetës time, nuk e ka gjithë kush fatin për të aprietuar, unë e pata, prandaj jam shumë falenderuse dhe normal që nëse çdo gjë shkon mirë në jetë, nuk rritesh, nuk mëson, nuk kupton që kështu këtu jemi siç është dhe jeta jashtë, për fat keqësisht dhe fat mirësisht, janë disa njerëz që do i kesh përballë për ditë dhe kjo është një mësim shumë i mirë për të përballuar problemet, ndërkohë jashtë ndoshta edhe nuk arrin sepse thjesht i shmang, thjesht nuk ri pranë tyre, kurse këtu është shumë ndryshe. E vërtet. Efi, edhe diçka të fundit, cili është kujtimi më i bukur që ti do të mbash mend nga përputha? Momenti më i bukur. Momenti më i bukur. Deklarimin e Samiut. Atë do të veçojë si momentin më të bukur. Deklarimin e Samiut. Fakti që përveç se u deklarua, ndoshta deklarimi thjesht si veprim nuk është se kishte aq rëndësi kur unë e dija shumë mirë që ai ishte vetëm për mua, por vlerësimi që ai më dha dhe më pëlqen shumë dhe i dua shumë njerëzit që më kuptojnë dhe më vlerësojnë dhe si themi, mora edhe një mësim dhe nga Samiu, fakti që kush do të njohë është aty për të njohur me dëshirën e vet. Nuk ke nevojë ti tregosh që dëgjoj se kjo jam unë. Ai thjesht është aty për të njohur. Okej, okay, mirë. Ti veçove Samiun, por në fakt në përputhje në këto 5 muaj ke patur shumë momente të tjera të bukura, të cilat do t'i rikujtojmë edhe një herë. Mirë se vjen në përputhën. Mirë se ju gjeta. Unë jam Efi, jam 25 vjeç. Kam qenë një shikues e rregullt të përputhen dhe më ka pëlqyer shumë kjo lloj eksperiencë dhe do doja ta përjetoja nga afër.
çdo gjë të parë që do kesh emocion në këtë studio, do ta isha unë që ta jepja. E mbajte. Deri kur t'i japim kuptim kësaj ndjesie. Kjo është që ky zjarri nëse shuhet në herë. Pëlqimi im tjetër është Bledi. Unë jam njëri shumë i drejtë për drejtë, edhe kur flas, edhe kur veproj, atë që mendoj e them, atë që ndjej e them. Dëgjoj çfarë thot zemra e jo çfarë thon tjerët, mendoj gjërat për më vonë e jo për më herë. E bora me zemër, me qef, si ma do shpjet. Unë ta... Kam shumë dëshirë të sheshoj gjërat me Samiun. Dhe unë da të shafat e Samiun që njofta për erë. Sa me ndonë se mund përshtatë është në bashkë? Po kujdesha me po në busë. Kujdesha? Po këtu, po këtu. Pahaj. Hoa! Ka njërë që pendohen. Eshe, pendohen, eshe. Dua shumë të ndjej më tepër, po ka që është mundësia ime dhe nuk kam faj unë më shumë. Se jo ka du t'i vetër vete, leta di të tjerë më njështu po më pëngon. Yeah, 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 e me ty s'du me lujt, s'du me t'u me konda shnia tjetër kujt. Ka nevoj të ndasë të ndihë. Bledi është njëri që mua më bënd të ndihë mirë gjithmonë. Ma se që po mirë një energji që ti që dhe të them. Si po ndihë është afrë zjarit edhe afrë vulkanit. Shumë nëzetë. Nëzetë. Unë nuk besoj gjithë gjithë kosta asë njëri. Kam qënë gati dy javë në gjendja angthi. Ose kam qefë të qaj. Gjatë kësaj periudhe vëmendje që unë kam pas për Samiun nuk e kam pas nga kush tjetër. Ifi gjenja Zoi i Dhëdhës, s'largohëm, po deklarohëm. Momente. 5 muaj duke ndoshta pak kur i thua kështu, po të jesh 6 herë në javë në televizion me të gjitha historitë që ndodhin këtu, patjetër që ka shumë momente që do t'i mbash mend. Po shifja edhe sa i qeshur kam hyrë bora dhe sa e mërzitur avash avash po bëhesha, por që siç e thash kjo është rritje për mua dhe jam shumë e lumtur. Dhe ajo do ngjelet gjithmonë ajo që pash, domethënë se dua t'i shoh përsëri këto lloj momente se më dhan shumë emocione të bukura. Arjan, kemi diçka për të thënë? Jo, kisha pritur kur ka hyrë Efi që do kishte një histori tjetër këtu në Përputhen. Po ndonjëherë dhe kam kuptuar dhe ndoshta ka qenë vetmja vajzë që e kam vlerësuar shumë dhe që e kam kuptuar biles për të vetmen vajzë jam shprehur në një farë mënyrë që s'kemi ç'bëjmë me këta djem që na ndodhen, me këta që kemi. E kuptoj dhe atë vështirësin që njeriu ndonjëherë nuk ka se të bëj kur nuk arrin dot që të ndjej. Ajo që doja pak, nuk më pëlqeu shumë në këto që tha Efi, është që ka gjatë kësaj kohe kam mësuar që të doj veten më shumë. Dhe të pëlqej veten më shumë. Të dua veten time, sepse më fal, dua të cek këtë gjë. E ke dashur që kur ke hyrë dhe imagjino tani që del, domethënë ta duash më shumë se më fal. Bora dua ta jap dhe këtë gjë. Njerëzit fatkeqësisht kanë vënë re që gjykojnë vetëm pamjen e jashtme, se çfarë ndjej unë, se si jam unë,
ti nuk arrin dot që ta dish. Unë mund të jem në duke shumë e fort dhe mund të shfaq diçka që unë dua të jem, por se si unë jam brenda meje, ti nuk e di dhe askush nga këta që më shef apo janë këtu brenda nuk arrin ta kuptojnë. Dakor, pra, që kështu ti jesh i sigurt Arjan, që unë nuk jam e dashuruar me veten, nuk është se e pëlqej veten. Thjesht dua dhe kam mësuar nga ky program ta dua dhe ta respektoj, sepse gjithmonë të lutem, të lutem, të lutem, jo, dua ta sqaroj unë, dua ta sqaroj pak. Duaj pak njerëz, jo në sensin e dashurisë. Jo, më vjen keq, më vjen keq dhe këtë gjë e kam cekur gjatë gjithë kohës. Të duash edhe njerëzit, e kupton, të duash edhe të respektosh edhe njerëzit. A më fal Arjan, më fal, do të ta bëjmë daljen në këtë lloj mënyre të mungoj ty respektim. Të kam munguar ty respektim? Natyrisht. Kur të kam munguar respektim? Së fundmi. Së fundmi, mos më ofendove, mos më fyve, mos më lëndove gjarjan. Dhe ti je shëmbulli konkret për të rritur unë si njeri. Sepse duhet të kuptojmë që faktor të jashtën, gjithmonë të nga blokojnë rrugën për të ecur, që ti je një faktor jashtën, por shyqyr zotit, asë të kam ofenduar, unë kam shpjeguar situatën. Jo, nuk e shpjeguar situatën. Kja lala bake nuk është të shpjegosh situatën. Fakti që i ndan, i përgjysmon jetën një mashkullin nuk është, se unë kam ardhur këtu për tu përputhur, dhe ti më ofendove duke treguar që unë nuk vlej me pak fjalë. Që unë me pak fjalë, që unë me pak fjalë i shkurtoj jetën një mashkulli. Gjithsesi, siç po të thoja Bora, kam arritur në pikën unë, diçka që se di sigurisht, Arjani është fakti që një jetë kam bërë më tepër për të tjerë dhe kam dashur më shumë të tjerë se vetja ime. Dhe kjo është fakti që sot dua veten, sepse dua një herë veten, pastaj të tjerët. Para meje nuk do vëmë askënd. Jo, këtë pa tjetër, po ki parasysh dhe një shprehje populore që më mbeti me rak pa thënë, se duhet ta kesh parasysh që sido që të jetë është sjellja dhe veprimet ato që zbukurojnë njeriu. Ndaj në bas gjithë shkaje, në thel e di Arjan se ke thënë dhe në TikTok kur fillon flet me live dhe shprehesh me njerëz. A do të thotë se kam bindje. Këtë e thot populli, domethënë nuk mund ta bëjmë. Populli, në diskutim. Më fal, Bora dua ti bëj pak Arjanit të shpjegoj se si ndihet një femër që është e bukur. Dhe nuk ka fare lidhje me mua, Arjan. Konomi. Në rregull? Unë nuk të doja të mbyllej në fakt në mënyrë të tillë, nëse vajzat kanë diçka për Efin, pavarësisht gjithë debateve, momenteve që keni pasur me njëra tjetrën në studio. Unë dua t'i them që i dua shumë dhe jam shumë e madhe që jam. Ti je Bora, ti të them Efin e kam njoft, është shumë çike mirë, edhe kam qef shumë, është shumë shoqë e mirë. Po thjesht e akceptoj faktin që kjo i kam thonë, po e ndjeve bëje, po se ndjeve vazhdo zemër. Vetëm suksese edhe inshallah përputhesh jashtë. Faleminderit shumë. Atë ta urojmë të gjithë. Gjithë ato tjetër. Çdo fjalë Tefi që ka thënë dhe për dashurinë që tregoi për veten që në fillim nuk kishte këtë lloj dashurie dhe tani po del me një dashuri shumë madhe për veten edhe është një gjë që po të arrij një person është shumë gjë e madhe. Dhe ky emision se prekem se me vërtet këtë situatë po e përjetoj tani dhe në fund të fare ky emision ka bërë ta dua më shumë veten, ta respektojmë. Edhe të kemi më shumë forcë për gjithë shka në njëtë. Bravo, Efim. Okej, me këtë fjallë të bukura, po jafrojemi edhe fundit, jo vetëm të puntatës së sotme, po fundit të eksperiencës të ndë në Përputhen. Unë jam shumë e lumtur vërtet që të kemi patur pjesë të këti edicionit të Përputhen. Po, unë s'ka marruar akoma, Bora. S'ke marruar do akoma. Po, sepse unë doa të them unë që jam shumë e lumtur që të kam njohur dhe jam shumë e lumtur për faktin që më kanë krahasuar me një femër kaq të bukur si ty, të bukur jashtë, të bukur brenda, të suksesshme dhe kaq të fortë si ty dhe faleminderit për çdo moment që më ke qëndruar pranë kur unë nuk kam qenë mirë dhe nuk e di. Do doja që njerëzit të të njihnin ashtu si ti je dhe përveç ekranit, domethënë si je nga afër. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe ty Arjan. Ti ja më ke shërbyer çik si hurdhër për mos më marr më syr se jam shumë e mirë. Faleminderit. Jo, kam shërbyer pra ti se ke kuptuar akoma. E ka kuptuar se do ti më rritë. Pa, okay. Ata thash, çfarë ke? Okej, mirë. Jemi në fund, Efi. Jemi vërtet shumë të lumtur të gjithë që të kishim pjesë të këtij sezoni të Përputhen. Për të gjithë shka e pavarësisht se ti sot zgjedh që të dalësh vetëm nga ky program, gjithsesi ne të falenderojmë për çdo emocion të bukur që ke dhënë për kaq kohë sa ke qenë pjesë e këtij programi, edhe të urojmë vetëm suksese në gjithçka që do, dhe patjetër edhe dashurinë inshallah po e gjejnë jashtë sa më shpejt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Efi. Ndërkohë ne kemi mbritur në fund të programit për sot. Unë ju uroj mbrëmje të këndshme, ne do të shihemi prapë të hënën. Deri atëherë mirupafshim.